Greqia ka shtyrë përsëri hapjen e kufive lidhur me masat bllokuese anti-Covid, teksa ka vendosur që me Shqipërinë kjo masë mbetet në fuqi deri në datë 30 nëntor. Ndërkohë, nga pika e kalimit kufitar kapshtisë do të lejohet të kalojnë sërish 300 persona në 24 orë duke respektuar të gjitha rregullat sipas procedurave përkatëse. Persona të cilët do të lejohen ty në shtetin grek të kalojnë janë qytetarët grek, shqiptarët që posedojnë lejë qëndrimi në Greqi, rezidentët dhe punojnë si sezonal. Të gjitha persona duhet të jenë të pajisur me certifikatën e testit PCR me rezultat negativ dhe të kryer jo më larg se 72 orë para kalimit, si dhe formularin e aplikimit online, nga i cili nuk duhet të kenë kaluar më shumë se 24 orë. Tashmë dije që testi PCR kryhet në vendin ku niset udhëtari dhe kostoja paguhet nga vetë personi. Për fëmijët 19 vjeç ky test nuk do të jetë i detyrueshëm. Ndërkohë vazhdon të jetë në fuqi edhe karantinimi për 7 ditë. Prej disa ditësh në pikën e kalimit kufitar kapshtisë nuk ka pasur rast të gjata, kjo pasi edhe qytetarët janë lajmëruar her pas here për plotësim të kuotës të vendosur nga pala greke. Ndërkaq, udhëtimet për qëllime turistike janë të ndaluara deri në një udhëzim të ri.